Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi të jap mandatin e deputetit Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, kandidatit të radhës në listën shumëmemore të Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim, Qarku Elbasan, zotit Enver Mersin Roshi. Kush është dakord? 5 vota pro, asnjë kundër. Miratohet. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi të jap mandatin e deputetit Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, kandidatit të radhës në listën shumëmemore të Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim, Qarku Dibër, zonjës Aurora Xhavit Mara. Kush është dakord? 5 vota pro, asnjë kundër. Miratohet. Ky vendim hyn në fuqi më njëherë dhe votohet në pletoren zyrtare. Kundër këtij vendimi mund të bëhet ankim në kolegjin zgjedhor pranë gjykatës apeli Tiranë brenda 30 ditëve nga shpallja e këtij vendimi. Ky është vendimi që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve mori pas dorëzimit të kërkesës së tyre për marrjen e mandatit të deputetit. Aurora Mara në Qarkun e Dibrës, Ylli Sheu dhe Edmond Rushaj në Tiranë dhe Enver Roshi në Elbasan kanë pranuar që të marrë mandatin nga lista Lëvizje Socialiste për Integrim. Aurora Mara ishte kandidate LSI-s në Qarkun e Dibrës për zgjedhjet parlamentare të vitit 2017 e dyta në listë pasish deputetit për Parim Spahiu. Ylli Sheu u zgjodh deputet për të parë në vitin 2013 në siglin e Partisë Republikane, të udhëhequr nga Fatmir Mediu, para zgjedhjeve vendore të vitit 2015. Ai kaloi me LSI-n, gjë e cila krijoi besimin për ta rikandiduar dhe në zgjedhjet parlamentare të vitit 2017. Edmond Rushaj ishte i nënti në listën e kandidatëve të Lëvizjes Socialiste për Integrim për zgjedhjet parlamentare të vitit 2017. Ditën e nesërm ata do të betohen në seancën plenare që do të zhvillohet në Kuvendin e Shqipërisë, në të njëjtën kohë kur opozita do të zhvillojë një protestë në ambientet e jashtme të tij. Me 4 anëtar të ri, Kuvendi numëron 86 anëtar.